Përshëndetje shikues të Channel One, mirë se erdhët në Infomorning në këtë ditë të mërkurë ku data shënon 26 shkurt. Do të jemi së bashku përcjellë tek ju nga hëna në të shtunë informacione dhe zhvillimet më të fundit të 24 orëve të fundit dhe sigurisht që do të dalemi dhe në pasqyrimin e shtypit të ditës, por do ta nisim më njëherë dhe pa umburko me parashikimin e motit për ditën e sotme. Me shohin se cilat janë temperaturat minimale dhe maksimale që na vijnë nga meteorologët për ditën e sotme. Me ndjekim së bashku. Së bashku në studio për të kaluar më njëherë tek ndryshimet që kanë ndodhur në kursin e këmbimit valutor. Shohim. Sigla hap si pare në fillimit me njerë me pasqyrimin e shtypit të ditës dhe do të anisim si gjithë një me gazetën Shekulli, cila faqen e sajtë të parë me krye artikull Gjihadistët 15 vite burgë, draftin në Komisionin e Ligjeve, nisma me firmën e deputetve të mazhurancës dhe të Tahir Muhedinit, shtesa në kodin penal burgë, kush merë pjesi mercenar në luftrat jashtë vëndit. Amnistohen vetëm ata që janë pjestar të ushtrisë regull të opozitës apo të trupave shtetrorë, vion kështë shkrim në faqen 4 dhe 5 të së përdiqmes Shekulli. Dosja e prokuroris krye komunari partiz demokratike mashtrime Gjakmarin, kreu i postribës në Shkoder Fazë Shabaj, akuzot për falsifikim dokumentash bashkë me 11 personat e tjerë që i lëshon për azil politik në Belgjik. Vion kështë shkrim në faqen 12 dhe 13 të gazetës Shekulli. Shohim të tjera shkrime, debatet, Partia Demokratike nis bojkotin, braktis miratimin e agendës në kuvon në faqen 6. Durës vret veten 15 vjeçaria e qortoj mësuesja në klasë për lidhje në dashuris, lexoni në faqen 12. Letra e sot me vëndi ka nevoj për të gjithë në faqen 8 nga biznesi ulen ditët për registrimin e pronës, lejën të ndërtimit dhe import-eksportin në faqen
11. Shohim më tej, matura shtetërore, publikohen formularet A1 dhe A1Z, programet orientuese dhe të kreditit në faqen 14, ndërsa nga Suleman Rushiti, Djemt Gazmor, Robert Drenica dhe Viktor Justi. Është kjo komedia dramatike në teatrin e kujtim Zveltit, i cili bën edhe tashmë janë dy shokë dhe vinë në skenë dy aktorët e mirënjohur të teatrit shqiptar, Robert Drenica dhe Viktor Justi, së bashku në këtë rol. Vijon ky shkrim rreth kësaj shfaqje, të gjitha detajet në faqen 16 dhe 17. Dhimitër Kraja, rikthehet gripi derit, 14 raste për 2 muaj, shtohen të prekurit me sëmundjen vrasëse 50 vjeçari në gjendje të rëndë shëndetësore në spitalin infektiv. Flet shefi infektivit të QSUT-s Dhimitër Kraja dhe drejtori poliklinikave shëndetësore Gazment Bejtja në faqen 10 dhe 19. Anila Varfri, të pathonat e çiftit Agim Prodani dhe Anita Take në një dokumentar, vjen kjo pra ky dokumentar realizuar nga regjizorja Anila Varfi në faqen 19. Dhe me këtë shkrim dedikuar zhvillimeve kulturore në vend, të rejave më të fundit si nga teatri ashtu dhe nga libri e regjia, ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të së përditshme së shekulli për ditën e sotme. Për të vijuar më njëherë me një tjetër të përditshme, në fakt do të ndalemi te gazeta Koha Jon për të parë se cilët janë titujt e saj të parë dhe se çfarë ka sjell kjo e përditshme për lexuesin e saj. Dhe Koha Jon ne hap faqen e saj të parë me kryeartikull Njeriu i katit të 14. Përgatitet protesta e opozitës në muajt e maj qeshor para kryeministrisë, se skicohet deri në detaje mënyra e bllokimit të parlamentit dhe jetës publike në kryeqytet, me argumentin se kryeministri Rama po përvetson institucionet kushtetuese. Vijon ky shkrim në faqen 3. Kryeministri Rama dje në Universitetin e Oxfordit në Britaninë e Madhe, në këtë shkrim e cili është i bashkëqëruar dhe me foton për kace, do mund shikoni Edi Rama në këtë djep të dijes, ku janë arsimuar kaq shumë nga vajzat e djemë të më të mirë të botës dhe ku kanë studiuar, e janë duke studiuar gjithashtu edhe shumë shqiptar të suksesshëm. Detajet e këti shkrimi do të mund të lexoni në brëndësi të gazetës Koha Jon. Vendimi gjykatës së Durrësit sekuestrohet një pjesë e pasurisë Ilir Karçinit nga shoqëria Gas Power Al në faqen 2. Nga Opinion, performanca ekonomike dhe tatimi progresiv nga Kasem Seferi në faqen 11. Intervista Petrit Vasili, koha për të mbajtur premtimet në faqen 6. Shembuj, matura 2014, jashtë plotësohet formulari A1. Në faqen 16 do të mund të lexojnë të gjithë maturantët orientimet mbi bazën e plotësimit formularëve dhe kreditimet në faqen 16 të kësaj gazete. Studimi në Shqipëri ka rezerva të mëdha nafte në faqen 9, ndërsa reformat bello embrionet e Partisë Socialiste akoma nuk po lindin në faqen 7. Zbavitje fjalkryqet special në faqen 20 dhe 21. Intervista Armand Duka para zgjedhjeve konkuroi me ide jo me njerëz, vjen ky shkrim në faqen 5. Realiteti trisht shqiptar nga kallëm e me malijaj atje ku në vënd të urës një kavo bashkon dy brigje, në faqen 24 vjen ky shkrim në zhanërin e reportajit. Reagimi Unioni Gazetarve denonson shkurtimet masive në Agjencin Telegrafike Shqiptare në faqen 17. Speciale të famshmit dhe çrregullimet gjenetike në faqen 18 dhe In Memoriam Victor Hugo, pena tragjike e një humanisti në faqen 15. Dhe me këtë shkrim kemi mbyllur dhe titujt kryesor të gazetës Koha Jon për ditën e sotme, për të vijuar me një tjetër të përditshme dhe do tjetë e radhës gazeta Mapo, e cila vjen me titull kryesor për të gjithë lexuesit: Qeveria bën një hap pas për nëpunësin, ja dy arsyet. Mazhoranca shtyn futje në agjendën e kuvendit të ligjit të ri për nëpunësin civil. Tërheqja e qeverisë duket se ka të bëjë me kohën e pamjaftueshme deri në 1 prill, datë kur hyn në fuqi ligji miratuar me konsensus nga kuvendi i kaluar, si dhe drojen se nisma e fundit e mazhorancës do të ndikonte negativisht në vendimin e Bashkimit Evropian për statusin në qershor. Cilibashi, që të mos tregohemi arrogant, vlerësuam që shqyrtimi i amendamentit të shtyhet dhe vion ky shkrim i detajuar në brëndësi të gazetës Mapo.
Një vit pa dritanin, bashkëshortja e komisarit e drejtësia ngushëllimi yn Anila Lama rëfen momentet e fundit me të shoqin në një vjetorin e vrasjes tragjike të kryekomisarit. Bisedat para vrasjes, qastet kur doli me këpucë shkelur drejt garazhit dhe dy plumbat që i morën jetën e u dëgjuan deri në shtëpi. Më ngushëllon se sopaku vetëm fakti se një ditë drejtësia mund të vendoset dhe besoj që ajo do të bëhet. Janë këto fjalet e bashkëshortja shortes kryekomisarit Dritan Lama, i cili humbi jetën një vit më parë dhe detajet të tjera rreth këtij prononcimi të së shoqes do të mund t'i lexoni në faqen 2. Bansha mbledh alatë të qëndrimin dhe kuvondit vendoset të enjtën, opozita pritet të ndërmarë një bojkot të pjesë shumë të kuvondit. Bansha takon alatë, ndërsa bisedimet për një qëndrim unik nga ana e opozitës do të vijojnë edhe nesër. Kryetari i Partisë Republikane Fatmir Mediu u shpreh se partia që e drejton nuk mund të bëhet pjesë një kuvondi që nuk funksionon në bazë të ligjit. Lexoni në faqen 5. Libri i Lames së Simon Stafani, ushtari në kufi ka të drejtë të vrasë në faqen 13 në rubrikën opinionit dhe editorialit më 20 shkurt të fitoj qytetaria fituam të gjithë nga Reis Qiqo në faqen 10 që mal i Lame bën liber në vënd që të heshtë në faqen 11 djenë kë shkrim. Në ndalimi në një tjetër kronik, vërtetimet e gjakmarjes pazil 12 vetë në nakuzën për falsifikim është kë informacion nga kronika i cili ka të bëjë me kryetar komunash e misionarësh qarqesh të cilët akuzohen se kanë falsifikuar vërtetimet të përdorura më pas nga azil kërkuesit. Në rastet e hetuara, personat në gjak në Thonjza ishin kushërin ose të vdekur 60 vjet më parë në faqen 7. Nga Financial Times vjen shkrimi me titull Europa duhet të nxjerr kokën nga poshtë i organit në faqen 11 dedikuar zhvillimeve ekonomike të bashkimit Europian dhe të zonës Europiane. Do të ndalemi në një tjetër shkrim veç këti në kontributi bankers 2 milion dolari investime në projektet për komunitetin në faqen 9 kronik. Ish polici Burrellit arestohen me kalëpe dinamiti në trup në faqen 7. Në rubrikën afër dhe larg përgjimi që akuzon Erdoganin pse fshehje milionash dhe Turqia në fortun, vjen ky shkrim në faqen 2 dhe me këtë shkrim ne kemi përfunduar këtu dhe titujt kryesor të gazetës Mapo për ditën e sotme për t'i lënë vend dhe hapësirë një tjetër të përditshme dhe është e radhës rilindja demokratike e cila vjen me titull kryesor Rama të vjedhim çto mundim. Është ky kryeartikulli i gazetës Rilindja Demokratike për ditën e sotme i cili vjen më tej me ethet e largimit të shpejt nga qeveria e ka shtyr Ramën dhe rrethin e afër të tij të nisin një fushatë të zhvatjesh të pasurive publike dhe parave të taksa paguesve për afera korruptive. Rasti i lungomarës shëmbulli Ramës për ministrat në Ike të cilët ka nisur një fushat gjobash në të gjithë vëndin. Në shkruaj kryartikulli i së përdishme së Rilindja Demokratike, detajet të tjera të së cilët do të mund të lexoni në brëndësi të ti. Ja leja ndërtimit e Dakos për palatin në rër, koeficienti 87.1%. Nuk ta kisha borç këtë traum, zoti kryeministër nga Telnis Kuqi, vjen ky shkrim në faqen 12 i bashkëqëruar dhe me lejen e ndërtimit për krah si shi edhe në foto, objekti që po ndërtohet të shumë afër vijës së bregdetare. Ndalemi në të tjera shkrime, në DI, shqiptarët e irrituar me çmimet e larta dhe papunësinë, konstatimi Institutit Demokratik Amerikan nuk mund të gjesh punë nëse nuk të jep një zarf në faqen 6. Një tjetër shkrim nga Shëndetësia, s'ka shëndetësi falas, por 80 milion në muaj për telefonatat falas në ministri, Basha Johnson, qeveria po vën në rrezik demokracinë dhe statusin në Bashkimin Evropian, vjen ky shkrim në faqen 2. Do të vijoj më tej maskat e tjera në kombinat grabisin dyqanin e celularve në faqen 8. Maskat me armë grabisin një kazino pranë zyrës së Tahirit, maskat bëjnë ligjin dhe 300 metra larg zyrës së ministrit. Do të mund ta lexoni këtë shkrim në brëndësi të së përditshme Rilindja Demokratike. Dhe kanë qënë këto dhe titujt kryesor të së përdishme së Rilindja Demokratike, do të vjojmë me njëherë
me një tjetër gazetë është e radhës Gazeta Shqip, e cila vjen për lexuesit e saj me titull kryesor Partia Demokratike të rriqet nga çdo marrëveshje. Është ky kryeartikulli i Gazetës Shqip për të vijuar më tej më në brëndësime bashambledhalatët për mungesa e PDU-s shtyn vendimin për bojkot të kuvendit, qeveria të rreq ligjin për nënpunësin civil. Prishet konsensusi edhe për bordin drejtues të televizionit publik, qeveria virtuale e Kosovës është ky një tjetër shkrim i cili vijon në brëndësi të Gazetës Shqip. Shohim të tjera shkrime. Projekti IPA nënshkruhet pakti me Bashkimin Evropian 64 milion euro për Shqipëri në faqen 4 Sarand hipotekuan parkun e Butrintit ndjekje penale ish qytetarve në faqen 15. Inarama ankohet në gjykat për vendimin e Këshillit të Lartë të Drejtësisë, i cili nuk i ka lejuar asaj që të rikthehet si gjyqtare në gjykatën e apelit në Tiranë. Një kërkesë kjo e bërë nga vetë ish kryeprokuroria Inarama dhe në fakt është arsyetuar me vendimin se duhet të konkuroj për të rifituar dhe për të rikthyer sërish në pozicionin e saj të mëparshëm. Vjen ky shkrim në faqen 7. Rama lobing për statusin në dhomën e lordëve në faqen 4 vjen ky shkrim të çlirojmë vendin nga plerat në faqen 9 protesta e tullumbaceve në faqen po 9. Do të shohim të tjera shkrime, hetimet, gjenden prova për krimet e rrëfyera nga Julian Sinanaj, arma e vrasjes së Veizit dhe gjurmët e pallati i Kollozit. Bankers 2 milion dollar investime në projektet për komunitetin në faqen 6 nga futbolli do të mund të lexoni. Manchester United bie në Greqi, Dortmundi siguron kualifikimin në faqen 22. Shkodër e akuzoi vajza për incest, babai më futën në kurdh. Burri 62 vjeçar del përpara gjykatës kundërshton akuzën në faqen 10 vjen ky shkrim, i cili e pason nga të tjera shkrime dhe do të jetë suplementi ndryshe në brëndësi të Gazetës Shqip, i cili vjen me këto titull. Shëndeti, vendet ku rrezikohemi më shumë nga gripi në faqen 7. 18 studimi, a mund të kenë ndjenja edhe kafshët? Është kjo një pyetje e ngritur përgjigjen e së cilës do të mund ta lexoni në shkrimin në faqen 19 të Gazetës Shqip. Ukraina dëshmia pamundur mes dy anëve të barrikadës në faqen 19. Dhe kemi përfunduar këtu dhe titujt kryesor të së përditshmes Shqip për ditën e sotme për vijuar kështu me një tjetër gazetë dhe do të jetë e radhës Gazeta Standard, e cila hap faqen e saj të parë me titull kryesor Alternativat e opozitës, bojkot apo protest, ja vendimet me aleatët. Bashkë me përfaqësuesin e Bashkimit Evropian, qeveria po zhbën standardet, statusin në rrezik për herë të dytë. Krerët e opozitës u mbledhën një ditë më parë për të përcaktuar dhe agjendën politike ndaj mazhorancës në ditët në vijim, por ende në fakt nuk është përcaktuar që dita e nesërme, kur është edhe seanca e kuvendit, do të bojkotohet ose jo nga opozita dhe nëse do të vijojnë protestat apo jo. Është ky një vendim të cilën Partia Demokratike ka zgjedhur që ta bëjë publike në orët e para të së njëjtës. Shohim të tjera shkrime, ishtë të përndjekurit politik, gati listat të parë që do të dëmsh përblerën, është i bashkëqëruar kjo shkrim dhe me foton për kace në të cilën shkruhet dhe në parullën, kërkojmë dëmsh përblimin ton si pas ligjit, në faqen 14 vion kjo shkrim i detajuar, qeveria shtyn në punësin, nuk ndryshon që ndrimin për ligjit, duhet amenduar në faqen 4. Shifrat alarmante, borgji niveli më i lartë në 10 vitet e fundit nga ekonomia në faqen 19, strategjia biznesi, çfarë parashikohet për subjektet private nga ekonomia në faqen 11. Rrëfimi i Drenikës ka mësuar luftën për mbijetesë dhe dashurinë e madhe për jetën në faqen 11. Tritoli ka lëp dinamitin nën bluz pranga 50 vjeçarit në faqen 9. Bëhet fjalë për një 50 vjeçari i cili është arrestuar mes ditën e djeshme nga forcat e komisariatit nr. 5 në Tiranë në qendër të Kamzës, pasi gjatë kontrollit të ushtruar ndaj tij ka rezultuar se nën bluzë mbante disa kallëpe dinamiti. Azil në Belgjik, dokumentat të rreme për gjakmarrje në akuzë 12 persona në faqen 8. Vetvrasja në Durrës e panë nën shoqërinë e një djalë hidhet nga pallati 15 vjeçari. Vjen ky shkrim në faqen 9.
2019. Matura shtetërore 2014 publikohet formulari A1 dhe A1Z, ja çfarë duhet të plotësohet nga maturantët do të mund të lexoni në faqen 18 këtë shkrim të detajuar. Bilet opinioni i trembur nga Artan Fuga në faqen 21, ndërsa në suplementin Financa ime do të mund të gjeni dhe të lexoni në 2 vjet e gjysmë Bashkia e Tiranës punsoi 20.000 qytetar ku marrin një vesë destruktiv në suplementin në faqen 13 dhe 17 të gazetës Standard dhe kemi mbyllur këtu dhe me këtë suplement pra dhe titujt kryesor të gazetës Standard mbi efektet negative që jep në fakt loja e kumarit. Do të shkojmë tek të tjera të përditshme, do të jetë e radhës gazeta Telegraf në të cilën do të lexoni politikanët që grabitën piktura me vlerën e 10 milion eurove. Flet drejtori i galerisë Artan Shabani në kryeministri ku vend ministri dhe shërbime qeveritare janë grabitur 1000 pikturat më të mira të realizmit, shumica janë trajtuar, ndërsa të tjera u janë falur politikanëve të huaj. Vjen ky shkrim në faqen 17. Do të shohim të tjera shkrime matura shtetërore 2014 të zyrtare zbardhet formulari A1 dhe A1Z, plotësimi i të dhënave për gjimnazët, shkollat profesionale dhe ata që kanë mbaruar para 2012-s, afatet dhe llogaritja e pikëve në faqen 10 dhe 11 të kësaj gazete do të mund të lexoni këtë shkrim të detajuar mbi plotësimin e formularëve nga maturantët dhe shmangja e gabimeve që nuk duhen bërë. Rebelohen socialistët vlonjatë, nepotizmin nën e bi drejtore, njëra e prore tjetra varëse, funksionarët e Partisë Demokratike kapin drejtorit kryesore, kurse socialistët bredhin rrugve pa punë. Vjen ky shkrim në faqen 2-3. Publicisti dhe analisti Koço Danaj, platforma e Shqipërisë Natyrale, synon shëndrimin e kombit ton nga zjartikës të paqebërës, marrëdhëniet me fqinjet dhe kufin të ri Mitrovic, Shkup, Prevez në faqen 14 dhe 15. Në opinion dhe koment, kush është më anti-enveris nga Frank Shkreli në faqen 5, partneriteti Clinton Gates, mbështetje për gratë nga Emira Baba Musa në faqen 18. Bomba në ambasadën sovjetike dhe pushkatimi 22 intelektualve në faqen 16, në rubrikën mozaike dhe aktualitet pëllum Pipero rishfaqet gripi derit, pacientët në rrezik me styre edhe një profesor i nderuar vjen ky shkrim në faqen 7. Sarand, posta shqiptare persekuton invalidët që presin radhën për të marrë pensionin në faqen 9, prolepsi i valvulës mitrale, komplikacionet, zëvëndësimi me operacion dhe kurim, vjen ky shkrim nga shëndetësia në faqen 22, ndërsa do të shohim të tjera shkrime më në brëndësi të Telegraf, antikomtari banesave, shteti do blej apartamenta, fati pranimit të kërkesave deri më 30 mars. Shëndetësia po jep shpirt, ilaçet e skaduara po shiten kontraband duke falsifikuar etiketat në faqen 7, kreu i ipotekave Ilirian Mu, abuzime me parkun e Butrintit, kallëzim penal për tre punonjës të hipotekës vijon ky shkrim në faqen 4. Dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të së përditshme Telegraf për ditën e sotme për të vijuar dhe për të ndalur në gazetën Tema e cila hap faqen e saj të parë me kryeartikull Qeveria bën gati ligjin e dosjeve, gjithkush mund të njohë dosjen e tij. Vjen ky shkrim në faqen 7. Ja lista me emërimet nepotike të fulani nga Bledi Mane vjen ky shkrim në faqen 6, ndërsa në editorial nga Merobaze një zgjidhje për 21 janarin nga Ukraina në faqen 8, opinion, mesazhi i gabuar i Këshillit të Lartë të Drejtësisë me Ina Ramën nga Ylli Manjani në faqen 8 dhe 9, Rama, Ballkani ka nevojë për vlerat e bashkimit evropian në faqen 3, letra, bashkohuni me ne për një Shqipëri të pastër në faqen 9. Tryeza e opozitës ka vendim të unifikuar për bojkotin e kuvendit, vjen ky shkrim në faqen 6, rezerva gjigande nafte në Shqipëri. Instituti Kërkimor Kanades ka nga 500 deri në 800 milion fuqi në shpirag, vjen ky shkrim në faqen 11. Antena brenda familjes, Kunati dështon me lajmin për vajzën e Timoshenkos, vjen ky shkrim në brendësi të gazetës Tema. Dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor
raportës së përditshme me tema për këtë ditë të mërkur, ku data shënon 26 shkurt. Do të kalojmë në këto momente tek Tirana Observer, e cila vjen për të gjithë lexuesit e saj me titull kryesor Familja Berisha, akuza dhe debate me socialistët. Deputeti Balla kërkon shtyrjen e seancës në gjykat me Jamarbër Maltëzin, replikat e plota me styre shpërthejnë polemika, dhëndri ish kryeministrit fitoi në shkallën e parë, Balla do hetojmë Berishën në faqen 4. Matura shtetërore publikohet formulari A1, ja si ta plotësoni, vjen ky shkrim në faqen 5, mbi të gjitha sugjerimet dhe këshillat se si duhet të ndiqet ky formular, plotësimi i tij në mënyrë që të publikohet dhe të gjithë maturantët të kenë mundësi ta publikojnë sakt dhe të mos kenë probleme në zgjedhjen e lëndëve të tyre dhe degëve të tyre të preferuara sa i takon edhe maturës këtij viti. Vijojnë të gjitha detajet në faqen 5. Letër e hapur të bashkojmë të shtunën për një Shqipëri të pastër nga Mimi Kodheli në faqen 6, opinion shkolla historike në jurisprudencë nga Lavrosh Ahmetaj në faqen 14, kritik të kërkosh njerëzoren në çmendurinë e orgjive nga Raimonda Mojsiu, vjen ky shkrim në faqen 16 dhe 17, speciale 10 orët më luksoze sportive në botë në faqen 12 dhe 13 të gazetës Tirana Observer, qëndrimi bojkoti kuvendit, opozita do të vendosim të enden, vjen ky shkrim në faqen 3, pra mbi vendimin opozitës nëse do të bojkotohet ose jo seanca kuvendore e ditës së nesërme, pra e së njëjtës. Debatet prishet konsensusi për këshillin drejtues të TVSH-s në faqen 4, këshilla si të mos prekemi nga virusi gripi derit, 14 raste në Shqipëri, 5 në gjendje të rëndë, vijon ky shkrim në faqen 10 dhe 11. Lihet në burg, akuzohet nga e bia për incest, 62 vjeçari e trilluan vajzat, vijon ky shkrim në faqen 7. Hipoteka pronat e paligjshme në Butrintë në hetim, 3 ish drejtues. Dhe këtu kemi përfunduar dhe titujt kryesor me gazetën Tirana Observer, ishte gjithçka që kjo e përditshme ka publikuar në faqen e saj të parë për të gjithë lexuesit e kësaj të përditshme. Do tjetë e radhës gazeta Zëri Popullit, në cilën do të mund të lexoni dhe që ha faqen e saj të parë me foton dhe shkrimin firmoset marrveshja IPA 2013, Shqipëria përfiton rreth 64 milion euro. Në foto, Ministria Gjosha do zbatojnë 12 projektet me qas si të gjërë sektoriale, vjen ky shkrim në brëndësi të gazetës Zëri i Popullit, për të vijuar mëtej me rama të vendosur për statusin e vendit kandidat. Në punësit civil të libashi, ligji ka nevoj për amendime, do respektojnë vendimin e kushtetueses, Balla, opozita duhet të ndaloj sulmet ndaj policisë së shtetit, marveshje e re disa vjeçare Shqipëri, OBSH, projektet pilot për certifikimin e guidave turistike, transportin ndër qytetas pronismës së qeveris, naqo leje shpërbluese pas një kriter gjatë vitit elektorat, qërkullimi rrugor në 6 dit 35 të arrestuar dhe 109 mjete të blokuara. Opinion, arsimi lartë private dhe autonomia akademike në faqen 8, hiri i një proteste në faqen 10, do të mund të lexoni këtë shkrim. Dhe kemi mbyllur këtu titujt kryesor të së përditshme Zëri Popullit për të ndalur me njëherë tek një tjetër gazetë dhe do tjetë e radhës gazeta Integrimi, e cila vjen për të gjithë lexuesit e saj me titull kryesor marrveshja IPA 2013, Shqipëria 64 milion euro grante për projektet nga Komisioni Europian, prioritet drejtësia, çështjet e brendshme si dhe mjedisi e ndryshimet klimatike. Vjen ky shkrim në faqen 2 dhe 3. Ministra Gjosha do të zbatojnë 12 projekte me qasje të gjërë sektoriale, ambasadori Seku i prishmërit tona nga Shqipëria janë shumë të mëdha, vjen këto shkrime në brendësi të kësaj gazete. Analiza për të drejtat e fëmijëve të lindur në Burgje nga Enkelejda Bala në faqen 5. Deputet të LSI-s me maturantët në Berat, nisma imediate për të bërë reform në maturën shtetërore në faqen 2. Shohim të tjera shkrime më në brendësi të gazetës Integrimi, takimi me ministrin francez të peshkimit.
Çuik i vel panariti, Franca ndim Shqipëris në fushën e peshkimit në faqe 7, projekt ligji për të drejtat e të burgosërve në sip naqo nivelli demokracisë së vëndit matet nga gjëndja e burgjeve në faqe 4, Kryeministri Rama vizit në Oxford, integrimi prioriteti ynë madhor, Evropa është destinacioni brëndanesh në faqe 10. Provimet e maturës shtetërore 2014, Ministri Arsimi dhe Sportit nxjerr formularin A1 dhe udhëzimet e plota në faqe 10. 10 vjen ky shkrim. Më në brëndësi, konferenca e kryetarëve, opozita largohet, Ilir Meta, mazhoranca po bën maksimumin për t'ia dhënë të gjitha hapësirat opozitës, lexoni në faqe 7. Pronat në Butrint, kallëzim penal për tre punonjësit e hipotekës në Sarandë për abuzim në faqen 10 dhe këtu kemi mbyllur titujt kryesor të së përditshme së integrimi për ditën e sotme. Do të kemi në këtë moment një hapësirë të shkurtër publicitare dhe do të rikthehemi sërish me pasqyrimin e shtypit të ditës. Ndaj shkojmë në publicitet dhe rikthehemi vetëm pas pak së bashku. Shikues të Infomorning, jemi rikthyer së bashku në studio pas kësaj hapësire të shkurtër publicitare për të vijuar sërish me pasqyrimin e shtypit të ditës dhe do të jemi me gazetën Dita e cila ka faqen e saj të parë me titull kryesor Salukovic dhe me një foto në karikaturë detajet e një mashtrimi dje në media dhe një zgjidhje për 21 janarin nga Ukraina. Berisha dhe Janukovic ose ideja që vjen nga mënyra se si po veprohet në Ukrainë për të gjykuar vrasjet e protestuesve, a mund të drejtohet Parlamenti Shqiptar, gjykatës ndërkombëtare penale për 21 janarin, si u manipulua dje një lajmi 25 tetorit 2012 për të pareqitur si lajmi orëve të fundit, media që gënyen për falënderimin e vajzës së Timoshenkos për Berishën, fotot e 21 janarit, siç nuk i kemi parë kur në një ngjashmëri trondise me 20 shkurtin e Kievit. Detajet e plota do të mund të lexoni në faqen 2 dhe 3 në brëndësi të gazetës Dita. Matura shtetërore 2014 del formulari A1 dhe AZ, udhëzuesi me 15 pikat se si duhet plotësuar programi orientues zyrtar për maturantët, lista e plotë e 55 lëndëve dhe krediteve me të cilat vlerësohet se cilat prej tyre, intervista, Mark Froku, parat që i kam dhënë Josefina Topalit në 2009. Shpërthimi i deputetve do të bëjë publike disa pasuri që do transferohen jashtë Shqipërisë, replika Viktor Malaj, pornografia morale dhe një vretje Mustafa Nanos, media dhe analistët, a është përgjegjësia intelektuale para se gjithash përgjegjësi morale, një pyetje kjo e ngritur në brëndësi të këtij shkrimi të cilin do të mund ta lexoni në faqen 8. Opinion replika me letrën e Ramiz Ladrovit në Dita në faqen 9 për ndershmërinë dhe Elbasan Ljumin nga Qamil Çela vjen ky shkrim në faqe 9, pikante, lezhja e vërteta e legjendës së xhandarit në kohë të Zogut, pas një denoncimi mbi vallën e ajdutris që nuk ka të ndalur jo vetëm në fshatrat e lezhës, vjen ky shkrim i plot në brëndësi të gazetës Dita dhe këtu kemi mbyllur dhe titujt kryesor të së përditshme Dita për ditën e sotme për të ndalur në gazetën e fundit dhe është në fakt gazeta Gol e cila vjen për të gjithë lexuesit e saj çdo ditë me informacione dhe zhvillimet më të fundit nga sporti në vend dhe jo vetëm. Gazeta Gol ka faqen e saj të parë me kryeartikull Fletcana e dua Kosovën, por ekziston vetëm një kombëtare. Lorik Sana ka folur për shortin e Euro 2016, ku në grup me Shqipërinë janë Serbia, Danimarka, Armenia dhe Portugalia. Nuk e kemi luksin që të themi se është një grup i lehtë, mirë po ne do t'japim maksimumin. Futbolisti Lazios ka folur edhe për ndeshjet e para ndërkombëtare të Kosovës që më 5 mars duhet në Ademja Shari kundër Haitit, ndërsa saktëson se s'ka marrë ftesë nga trajneri i Kosovës Alberto Bunjaku. Kjo është e kuptueshme pasi nemi të angazhuar me Shqipërinë vjen ky shkrim në faqen 2. Flamurtari Vllaznia, finalja parakoshme e Kupës së Shqipërisë në faqen 2, disiplina mori të kuq me Laçin, Osmani dënohet 4 javë në faqen 2. Trajneri i shkarkuar Sorrentino, aventurë bukur Teuta me mua dhuroi futboll evropian në faqen 2. Champions Dortmund prek çerek finalen, Olimpikos shokon Manchester United, vjen ky shkrim në faqen 9. Grupi fort De Biazi të vazhdoi edhe pas
pasë 2016, si shkapiteni komtarec, I glitare komenton shortin e eliminatorve, ku Shqipria realisht ka rënë një grup me skuadrat të porta, si që janë Danimarka e Portugalia. Vion kjo shkrim në faqen 2 dhe me këtë shkrim ne kemi mbyllur dhe titujt kryesor të kësaj së përdiqme për ditën e sotme dhe kemi mbyllur hapsirën dedikuar pasqyrimit të shtypit të ditës, ka qenë gjithçka e sjell në vëmendjen e opinionit publik nga të gjitha redaksit e gazetave në vendin tonë. Në këto momente do të vijojmë menjëherë me të tjera informacione, do të ndalemi në një problem të ngritur tashmë shqetësues siç janë përdorimi I dietave nga individ të ndryshëm pas publikimit në Channel One të efekteve anësore të produkteve dietike ka reaguar edhe shoqata e mbrojtjes së konsumatorëve. Islam Cani, kreu shoqatës së mbrojtjes së konsumatorëve shpreh se këto produkte përveç mos produktivitetit shkojnë deri në probleme të shfaqjes së sëmundjeve kancerogjene. Detajet e tjera na I sjell kronika në vime përgatitur nga Departamenti I Informacionit e Ndjekim. Pas publikimit në Channel One të efekteve anësore të produkteve dietike, ka reaguar edhe shoqata e mbrojtjes së konsumatorëve. Islam Cami, kreu I shoqatës së mbrojtjes së konsumatorëve, shpreh se këto produkte, veç mos produktivitetit, shkojnë deri në probleme të shfaqjes së sëmundjeve kancerogjene. Nuk mund të kthehet ajo produkt që e përdorim për çaj në formë tablete pa një bashkus. Duhet të thotë për çfarë është bërë ambalazhimi. Ky është ambalazhimi I mbrojtshëm I produktit. Në formë çaja apo në formë qushti apo në formë tableta, gjithë kur them ambalazhim, quhet e mbrojtshmja për ta ambalazhuar për t'i dhënë formën. Pra, shijen, për t'i dhënë ngjyrën, mund ta kthejmë dhe me ngjyra. Të gjithë këto pasaj kemi të bëjmë me kimikate dhe duhen deklaruar. Kur nuk deklarohen, këto e qenë të smurin deri në format kancerogjene. Cami shprehet se më së shumti bëhet fjalë për produkte të cilat vijnë në formën e çajrave të ndryshëm, qumshtit apo pilulave, të cilat shiten me anë të telefonit apo internetit, që sipas tij nuk janë tërësisht bimore, por kanë gjyrues, parazit dhe kimikat të cilat nuk bëhen të ditura. Qofse përdoren këto mjete, duhet të thuhet qartë. Kjo lënd ka këto përzierje, ka këtë efekt dhe efektin nuk duhet të jetë mashtrues. Në qofse jepet në forma qesesh, të fsheta apo forma kështu, ajo është krejtësisht mashtruese. Prej ditësh mjek e dietolog të ndryshëm kanë apeluar mos përdorimin e këtyre çajrave dietal. Nervoza, presioni I lartë I gjakut, paqëmësia, hiperaktiviteti, lodhja, marrje mendja, aritmi e zemrës janë vetëm disa nga efektet anësore, por ajo që është më e rrezikshme sipas specialistëve është se përdorimi I tyre mund të na kushtojë edhe jetën. Ka qenë kjo një fakt, një problematikë e ngritur nga kamera e Channel One, ndaj së cilës ka ardhur dhe normalisht dhe reagimi në mbrojtje të konsumatorve, ndërsa në këto momente do të vijojmë të tjera zhvillime dhe në fakt do ndalemi në politikë, propozimet për ndryshimet në ligjin për nënpunësin civil, duket se kanë qenë objekt debatesh mes të mazhërancës dhe opozitës në mbledhjen e kryetarëve të grupeve parlamentare. Propozimet për ndryshimet në ligjin për statusin e nënpunësit civil duket se kanë qenë objekt debati mes pozitës dhe opozitës në mbledhjen e kryetarëve të grupeve parlamentare. Për post kësaj, një temë debatueshme ka qenë edhe shkarkimi I Zana Xhukës nga posti I kryeinspektores së LDKP-s, por ky argument më së shumti është artikuluar nga kryetari I grupit parlamentar të Partisë Demokratike në konferencë Edi Paloka. Pas mbledhjes së konferencës së kryetarëve, ministri I Shtetit për marrëdhëniet me parlamentin Ilirian Celibashi bëri të ditur se në mbledhje janë paraqitur propozime të mazhorancës për ndryshimet në ligjin për nënpunësin civil. Por këto propozime nuk u votuan, duke vijuar me kontaktet me opozitën që edhe ajo të bëhet pjesë e këtyre ndryshimeve. Gjykuam dhe vlerësuam që të shtyjmë kohën e diskutimit, qoftë në seancë, por qoftë edhe në komisionet përkatëse kuvendore të këtyre amendamenteve. Me qëllim për të patur mundësinë për të diskutuar dhe për të arritur mundësisht një konsensus me opozitën mbi me këto ndryshime amendime. Në situatën kur tashmë gjykata kushtetuese ka marrë vendimin në lidhje me aktin normativ të qeverisë për shtyrjen e fillimeve të efekteve të këtij ligji, jemi të detyruar dhe të obliguar të zbatojmë vendimin e gjykatës kushtetuese, sipas të cilës akti normativ I qeverisë është konsideruar antikushtetues. Por këndvështrim krejt të ndryshëm ka dhënë kreu I grupit demokrat Edi Paloka në lidhje me këtë mbledhje. Ai ka deklaruar se edhe në këtë mbledhje mazhoranca shfaqi arrogancën e saj duke mos pranuar kthimin e kushtetueshmërisë dhe zbatimit të ligjit nga kuvendi. Ne kërkuam që konferenca e kryetarëve diskutonte kthimin e ligjshmërisë dhe kushtetueshmërisë në parlament, por na u kthye me të njëjtën arrogancë që po shohim për ditë, me të njëjtën arrogancë që I kthehet deputetëve të opozitës,
që u kthehet shoferëve të furgonave, atyre që largohen nga puna, do të marrim vendimet tona për t'i dhënë përgjigjen e duhur. Një majorancë tillë arrogante dhe anti-qytetare. Përveç amendamenteve për nëpunësin civil, pjesa agendës së kësaj mbledhje kanë qenë edhe kalendari trejavor i punimeve të kuvendit, ndryshime në kodin penal lidhur me personat që përfshihen në konflikte të armatosura jashtë territorit të Shqipërisë, si edhe paketa antikorrupsion. Seanca e ardhshme plenare duket se do të tregoj dhe marrëdhëniet e opozitës me parlamentin. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka mbledhur aleatët për të vendosur aksionin ardhshëm opozitar. Aksioni ardhshëm opozitar dhe strategjia që do të ndiqet nga Partia Demokratike me aleatët e saj ka qenë në qendër të takimit të zhvilluar në Selim Blu të kryetarit të partisë Lulzim Basha me krerët e partive të djathta. Në përfundim të takimit, Basha u shpreh se po koordinojmë aksionin ton opozitar në lidhje me shkeljen e paprecedent të ligjit të kushtetutës rregullore së kuvendit në kurriz të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Sjelljes anti-ligj, anti-kushtetutë dhe në thelb anti-europiane të kësaj majorance, e cila rekordit saj të zi në opozitë si bllokuese e statusit, po i vendos një rekord tjetër të zi tashmë në majorancë si faktore, në fakt si dirigjente e rrezikimit të aspiratës mbar popullore shqiptarëve për integrimin në Bashkimin Evropian. Menjëherë pas takimit, kreu i Partisë Republikane Fatmir Mediu deklaroi se vendimi për marrjen ose jo pjesë të opozitës në punimet plenare do të merret të njëjtën para fillimit të seancës në kuvend. Do të vendosim të gjithë së bashku ditën e njëjtën në mëngjes se kush do të jetë veprimi brenda parlamentit, jashtë parlamentit e kështu me radhë. Por ajo që nuk kemi për të planuar është që ne të vazhdojmë të jemi pjesë në parlament i cili nuk do të funksionojë sipas rregullave dhe ligjit. Pak ditë më parë, në mbledhjen e grupit parlamentar të Partisë Demokratike, kreu i saj Lulzim Basha pasi prezantoi shqetësimin e tij për gjendjen e qeverisë së pjesës së protestës opozitare, do të jetë edhe rishikimi i marrëdhënieve me parlamentin. Firmoset nga Ministra Integrimit Klajda Gjosha dhe Ambasadori i Bashkimit Evropian Netore se ku i marveshja IPA 2013 për Shqiprin, ky projekt ka për qëllim investimin me 82 milion euro në disa sektor strategjik. Ministra Integrimit Klajda Gjosha dhe Ambasadori i Bashkimit Evropian në vëndin tonit ore se ku i firmosën sot programin kombëtar të 2013-s për Shqipërinë si një instrument asistence për të mbështetur reformat kryesore në vend. Ministria e Integrimit dhe ambasadori Sekuj u shprehën se ky program do të mbështesë reformën në drejtësi, transport, mjedis, punësim, bujqësi e të tjerë. Vendi ynë mbështetet nga instrumenti financiar i BE-s IPA, asistencë kjo që synon mbështetjen e prioriteteve për antarësimin e vendit në Bashkimin Evropian, si forcimin e institucioneve demokratike dhe shtetit të së drejtës, reformën e administratën publike, reformat ekonomike, respektimin e të drejtave të njeriut dhe minoriteteve, promovimin e barazisë gjinore, mbështetjen e zhvillimit të shoqërisë civile dhe avancimin e bashkëpunimit rajonal. Dhe sot, dita e sot është një ditë përgjegjësie nga ana e Bashkimit Evropian, Komisionit që të mbaj premtimet e veta për asistencën financiare, dhe përgjegjësi nga ana nga pala shqiptare që të sigurohet pra pikërisht që kjo asistencë financiare të thotë vërtet rritje ekonomike, zhvillim dhe integrim për qytetarët e vendit. Programi IPA 2013 përfshin një shumë prej 82 milion euro dhe do të financoj 19 programe. Por çfarë do të bëjë saktësisht programi IPA 2013 në Shqipëri që nga investimet për reformimin e drejtësisë deri tek projektet për zhvillimin urban, bujqësin, mjedisin apo reformimin e administratës publike janë këto disa nga pikat e këtij projekti. Por çfarë parashikon kjo marrëveshje e firmosur IPA 2013 që do të gjejë zbatim në vitet në vijim? Projektet e mbështetura nga IPA 2013 do të kontribuojnë në mbështetjen e prioriteteve për antarësimin në Bashkimin Evropian, si forcimin e institucioneve demokratike dhe shtetit të së drejtës, reformën në administratën publike, reformat ekonomike, respektimin e të drejtave të njeriut dhe minoriteteve, promovimin e barazisë gjinore, mbështetjen e zhvillimit të shoqërisë civile dhe avancimin e bashkëpunimit rajonal të tjerë. Hartimi i këtyre projekteve është bërë në bashkëpunim midis Ministrisë së Integrimit Evropian, Delegacionit të Bashkimit Evropian në Tiranë dhe Ministrive të Linjës duke u bazuar në strategjinë dhe dokumentet kryesore, si në strategjinë kombëtare për zhvillim dhe integrim, planin kombëtar të zbatimit e MSA-s, planin buxhetor afatmesëm, si dhe në strategjitë kryesore sektoriale. Ky program ka në përbërje të tij 12 projekte për Shqipërinë, të cilat janë grupuar në 6 sektor: drejtësia dhe çështjet e brendshme, reforma në administratën publike, mjedisi dhe ndryshimet klimatike, punësimi dhe përfshirja sociale, bujqësia dhe zhvillimi rural,
çështjet e tjera horizontale. Ajo që e bën të veçantë programin IPA 2013 është se programi projekteve është mundësuar duke u bazuar në konceptin e përqasjes së gjerë sektoriale, si drejtësia dhe çështjet e brendshme, reforma administratës publike, transporti mbuluar nga programi IPA 2013 me menaxhim të decentralizuar, mjedisi dhe ndryshimet klimatike, punësimi dhe përfshirja sociale, bujqësia dhe zhvillimi rural, dhe së fundmi aktivitetet e tjera horizontale. Së fundi një zhvillim nga kultura, Ministreja Kulturës Mirela Kumbaro ka prezentuar projektin në mbi thesaret e trashëgimisë shqiptare, një bashkëpunim i studentëve dhe institutit shqiptar të monumenteve bazuar në tre objekte të rëndësishme kulturore në Shqipëri. Detajet në sill kronika në Vime Shoj. Një produkt i përbashkët në interes të politikave kulturore dhe një bashkëpunim i frutshëm që në fushën e kulturës siguron një hapësirë pa kufi dhe pa barriera. Kështu ka cilësuar Ministra e Kulturës Mirela Kumbaro projektin mbithesaret e trashëgimisë shqiptare, të prezentuar sot në Muzeun Kombëtar. Ekspozita është një bashkëpunim i studentëve të tre universiteteve italiane dhe Institutit Shqiptar të Monumenteve, bazuar në tre objekte të rëndësishme kulturore në Shqipëri, si Muzeu Arkeologjik në Tiranë, Muzeu Arkeologjik i Durrësit dhe Amfiteatri i Durrësit. Ministra e Kumbaro shtoi se thesaret e trashëgimisë kulturore shqiptare janë një terren ku ndërthuren kulturat, një urë komunikimi. Janë terrene ku ndërthuren kulturat, ku dialogu kulturor është jo vetëm si fjalë, jo vetëm si dëshirë, por edhe si provë materiale dhe provë historike një të shkuare të përbashkët dhe një të ardhme të përbashkët që duan të ndërtojnë përmes komunikimit. Megjithatë, Kumbaro nuk la pa përmendur konstatimin nga Ministria e Kulturës të shpërdorimit të fondeve restauruese për Muzeun Artistik të Durrësit, duke deklaruar se mund të ishte bërë një punë edhe më e mirë. Një pjesë e këtyre pasurive nuk janë administruar mirë dhe madje dhe kemi shpërdoruar disa parat, kanë fjalën konkretisht për Muzeun Arkeologjik të Durrësit, për cilën shteti shqiptar dhe taksapagusit shqiptar kanë harxhuar jo pak para, por 142 milion për restaurimin e tij. Ambasadori italian Massimo Gajani pasi falenderoi pjesëmarrësit dhe realizuesit e ekspozitës, theksoi rëndësinë e bashkëpunimit për zbulimin e thesareve dhe pasurive të Shqipërisë dhe prezantimin e tyre sepse përfitimi nga këto pasuri kulturore është e rëndësishme për Shqipërinë dhe turizmin e saj. Me këtë informacion të përgjithshëm nga kultura në prezantimin e projekteve përgjatë gjithë këtij viti, ne kemi mbyllur dhe hapësirën dedikuar informacionit në Infomorning, ndërsa në këtë moment është e radhës rubrika kalendarit historik e cila vjen çdo ditë për ju nga Hëna në të Dielën, në të cilën përmbledhen dhe ngjarjet më të rëndësishme të cilat datojnë pikërisht në datën e ditës së sotme. Unë do t'ju lë në shoqërinë pikërisht të kalendarit historik dhe së bashku do të ritakohemi sërish nesër në po të njëjtën orë dhe në edicion e lajmesh gjatë ditës së sotme. Ndaj qëndroni me ne. Dajemi këtu miru pafshë. Më 26 shkurt të vitit 1815, Napoleon Bonaparte iku nga Elba. Revolucioni francez ishte një kohë në historinë franceze në mes viteve 1789-1799. Gjatë këtyre viteve qeveri dhe idet se si Franca duhet të qeverisë ka ndryshuar shumë herë. Në përgjithësi njerëzit e thjesht kërkonin më shumë pushtet dhe më shumë të drejta. Ngjarja më e njohur që filloi revolucionin ishte ndërhyrja me forcë në Bastille në 14 korrik të vitit 1789. Kjo çoi në fund të monarkisë dhe fillimin e terrorit, në të cilat mijëra njerëz duke përfshirë mbretin e Francës u vran për shkak se ata nuk fajtoheshin me revolucionin. Shumë mijëra të tjerë u vran në luftrat e revolucionare mes Francës dhe vendeve që nuk i pëlqenin ndryshimet në Francë. Revolucioni mori fund kur Napoleon Bonaparte mori pushtetin në nëntor të vitit 1799 dhe filloi diktaturën e tij. Ushtritë franceze të Bonapartit korën një nga fitoret më madhështore të historisë, fituan betejën e Austerlicit, ku 71.000 ushtarë të armatës së madhe franceze thyen keqas 94 forca të një koalicioni ruso-austriak. Betejë e Austerlicit kurorzoi përjetësisht mitin e Napoleon Bonapartit, ku në të njëjtën kohë në gjykimin e ushtarakëve ajo përbën edhe një kryevepër të artit dhe strategjisë ushtarake. Napoleon Bonaparte ndikoi në shtypjen e kryengrizve që përkrahnin mbretin në vitin 1795, ra nga fuqia pas revolucionit kur mbasi shtypi revoltën e emigrantëve në vitin 1795, mori komandën e armatës të Italisë dhe me këtë kohë u martua me vejushën Josephine de Beauharnais. Si pasojë fitores së rufeshme kundër piemontezëve dhe austriakëve, imponoi paqja në vitin 1797. Diktatori e dërgoi në Egjipt në vitin 1798-1799, ku flota e tij u shkatrua në gjirin Abukir nga admirali anglez Nelson. Bonaparte organizoi Egjiptin mundi turqit në Abukir,
dhe në tetor të vitit 1799 u kthye në Francë. Ai imponoi vendit një kushtetutë autoritare, vetëm viti 1800 i mjaftoi të centralizojë pushtetin, drejtësinë, administratën dhe ekonominë. Në vitin 1810 i imponoi Austrisë paqen duke bënë në nështrimin e Francës, Italinë dhe Bregun e Majtë të Lumit të Rinë. Ndërsa në vitin 1802 nënshkroi një traktat paqeje me Anglinë. Në vitin 1804 Senati e shpalli perandor të Francës. Më 26 shkurt të vitit 2004, presidenti ish Republikës Jugoslave të Maqedonisë Boris Trajkovski vdiq nga rrëzimi i aeroplanit afër qytetit Mostar. Ai u emurua si presidenti i dytë i Republikës së Maqedonisë më 15 dhjetor të vitit 1999, duke pasuar Kiro Gligorovin. Përpara fillimit të presidencës ai kishte shërbyer si zëvendës ministri i punëve të jashtme në qeverinë e qendrës së djathtë. Trajkovski, një jurist i trajnuar, ka dallimin e pazakonshëm të të qenit një prift protestant, metodist në një vend të mbizotëruar ortodoks dhe musliman. Ai hoqi dorë prej komunizmit dhe ortodoksisë, ndërsa studionte teologji në Shtetet e Bashkuara, duke u kthyer në vendin e tij për të bashkuar në radhët e Bashkësisë së Vogël Protestante në Maqedoni. Shumë analistë spekulonin se e kaluara e tij mund të ishte shumë e përshtatshme për të marrë me çështje më shqetësuese në Maqedoni, ruajtjen e paqes ndërmjet pakicës më të madhe etnike të Republikës dhe shumicës slave etnike. Më 26 shkurt të vitit 1993, një kamion bombë shpërtheu në vend parkimin e nëndeshëm të qendrës botërore të tregtisë në New York. Kjo qendër përbohej nga dy ndërtesa 110 katëshe, të cilat ishin më të lartat në New York, para se të rrëzoheshin nga sulme terroriste të 11 shtatorit 2011, ku humbën jetën mbi 3000 persona. Shpërthimi 26 shkurtit shkaktoi rrëzimin e disa mureve të brendshme, por nuk i dëmtoi themelet kryesore të ndërtesave. Si pasoi 6 vetë u vran dhe disa qindra të tjerë u plagosën. Pas sulmit, autoritetet evakuan rreth 50.000 njerëz. Autoritetet e New Yorkut dhe të Byrosë Federale të Hetimeve filluan menjëherë nga puna për gjetjen e autorëve të shpërthimit. Më vonë u bë qartë se ashtu si edhe në ngjarjet e 11 shtatorit, shpërthimi 26 shkurtit të vitit 1993 në qendrën botërore të tregtisë ishte pjesë e një komploti nga një grup terroristësh fundamentalist islamik.